Përshëndetje nga unë Gideon Gjorgji, jemi në kuzhinë e familjes tek Instituti Kulinar Neranci. Sot program Visa ka menduar të sjellë një recetë super të thjeshtë dhe super fantastike për fëmijët tuaj. Së bashku do realizojmë gelato me produktet e kompanisë Neranci. Për të përgatitur recetën e gelatos, na duhet pana korma, duhet miksi gjysëm i gatshëm, që është për 3 përqese, për akullore, parfait dhe kasata. Na duhet lulishtrylle në kandita, na duhet dhe silikoni për akullore nga pavoni. Vazhdojmë me përgatitjen e akullores. Këtu kemi 1 litër pana korma. Dhe do shtojmë dhe 300 gram miks gjysëm i gatshëm. Shtojmë dhe miksin gjysëm të gatshëm, 300 gram. Dhe do e miksojmë për 5 deri në 10 minuta. Akulloren e mbetur unë e kam vendosur tek një tavë tjetër dhe është momenti të bëjmë një top. Tamam, akullore. Dhe akulloria e shtëpis është gati. Për t'i shtuar dhe më shumë shi akullore, do t'i shtojmë topping nga Gjoj Gelato me fruta di bosco, ose ndryshe fruta pylli. Kjo ishte receta që realizuam së bashku, akullore në kurse shtëpie me produktet e kompanisë Neranci, akullore me çokoladë dhe akullore me frutë di bosco ose ndryshe fruta pylli. Për të realizuar këtë recetë, i gjeni në çdo dyqan Neranci Organic Market. Faleminderit nga unë Gideon Gjorgji dhe shihemi herën tjetër. Edhe diçka tjetër, mos harroni të na bëni subscribe në kanalin tonë të YouTube-it për të parë recetat të tjera të shijshme dhe të bukura. Gëzuar.